Natko, se kurtin që ata Natko, nuk është në kohë shumë e gjatë, po podcasti ka pas vendimin kur kom marrë me po podcastin ka pas arsyet e veta. Edhe po du me thonë që ndoshta edhe njerëz janë më confused në disa deklarata të mia, por s'po du edhe si më thonë me jep prap deklaratë rreth kësaj, sepse mundet prap mu ndoshta mu keq interpretu edhe po kom qef miru i qatë pjesën qatë që kom thonë, ka qenë qashtu edhe që qëndronë sot situata është diçka ki tjetër, por podcasti me, si bazë e përgjigjes se kom bo me shumë dëshirë edhe jam shumë si me thonë i lumë të pratë vendimin tam që kom bo edhe shumë rekët. Edhe një pyetje për podcastin, cili ka qenë reagimi i bebit kur e ka po këtë intro të podcastit? Unë mendoj që duhet me vetë ato. Unë s'kom koment rreth asaj në asnjë formë. Qysh po qëndron sot lidhja jote me bebin edhe a jemi drejt një martesëje? Unë sa po të thash jam single, thash kus s'po kuptoj si pyetje se. Jo, unë jam single, jam... Ajë personë ka jetën e vetën të amën, e respektoj shumë. Pra po e mohën që jenë në lidhe me bebin? Absolutisht, unë jam single. Të më thonë, unë jam single, jam si jam në lidhje, që sa ko. Jam shumë i lumëtur për këtë fakt. Dhe ja respektoj privatësin, s'ka pas qef, në është ta me shku tutje për me bisedu për atë personë. Edhe ja uroj gjithat mirat njëtë, është njëri shumë i mirë. Me në edukat tjerë sa kanë shme, dhe ja uroj gjithat mirat. Kështu që tjesht ajo historie e më ka përfundu, bëjegi motë.